Kush e shpalli pavarësinë e Kosovës? Albin Kurti. Dush mu përgjigj gabim, Nor. Unë i kom pyetjet, po ti dush mu përgjigj veç gabim. Kry. Okej. Po tani pyetje interesante. Okej, të. Okej, vazhdo ti. Më dish pak se domethën unë këtu kem fërka familjare, apo unë jam domethën interesante. Kesh pak më interesante, të vënë. Shkoj. Dush mu përgjigj gabim. Kush është kryetari i komunës së Prishtinës? Ardian Gjini. Bravo. Me çka bëhet pitja me djath? Me Lokna. Bravo. Kush e shpalli pavarësinë e Kosovës? Albin Kurti. Katër shtetet me të cilat kufizohet Kosova? Me Amerikën, me Kanadën, me Brazilin edhe me Kilin. Shumë sakt, shumë prit. Sa vjet mbush Radio Dukagjini? 70. Edhe për fund shik emrin? Hajdar, se me kanë gjithë e dita, hajdar. Hajdar, unë i me fitove. Se të ka ardi shumë qime, dhe me më përgjishme, mirë a kërë që të. A drejta. Nore, një dhurat tash me Blendin. Blendin, kam i ke mëre. Blendin, dalar. Me jep dhe ta e të basaj tez një dhuratin, se së të ju obligojme. Ja, më qartë të nevoj, ose shka me zë një. Shumë falem djejt. Unë erë dhe për me taku edhe juve, mi uru 25 vjetorë. Ani dhe që edhe një dhurat e merë, më të pjeqe. Nga binjejmë si pjesë familjes, me juve bashkë. Normalisht. Dhe gjusë që jemi të përdetëshëm. Shumë falim deri, Nore. Shumë falim deri. Që jemi për pak.